Dashërmi që ja ku jemi edhe sot si zakonisht në fundjavë për cilë emisionin Kolaj Zhjavor, ku prezentojmë për mbledjet nga emisionet cilët janë realizuar gjatë javës. Artur Mata e hoqë gjentjan mara dhe këtë javë solën një tem tjetër me shumë gjarje e këshilla interesante në emisionin Shpalje dhe Mësime. Hoxha folje dhe për sprovën, rëndësine madhe që ka furnizimi halal dhe për vlerën që kanë të rinjët në shoqri ndërsa hoje Nisrama trajtoi temën e radhës në emisionin ky është Zoti im, teksa nxor di mësime të tjera nga ajeti më madhështor në Kur'an, ajeti Kur'si. Mrekullia e profetëve bart në vetvete, pra çfar çfarë ka specifik të saj? Ka sfidën. Pra mrekullia të sfidon. Kur profeti Ali ibn SRA Sa'du për shembull ju, ju kërkua që ta ndante hënën më dysh nëpërmjet një ndarje të tillë që e bën me lejen e Allahut subhanahu wa taala, në të njëjtën kohë i të sfidon. Pra bëhet ti diçka të tillë. Dhe ti, domethënë, kjo mrekulli që i dhën dhën është dhënë të dërguarve të Zotit, mrekullit që i janë dhënë të dërguarve të Zotit, në çastin kur është mrekulli, nuk është mundësia që dikush ta realizojë diçka të tillë sepse mbetet kjo diçka specifike. Pra ajo që u jepet njerëzve të thjesht, njerëzve të thjesht e kam e kam fjalën veçantë profetëve. Jo njerëz të thjeshtë, sepse dhe duhet të jesh dikush i spikatur, të kesh një pozitë tek Allahu subhanahu wa taala që të përjetosh gjëra të tjera, po të kesh në, në pjesë të axhendës së, së jetës tënde gjëra të tilla, quhen karamete apo nderime për Allahut për sa kohë ka mirësi në dynjë, për sa kohë ka njerëz të cilët e zbatojnë fenë Allahut subhanahu wa taala, për sa kohë ka njerëz të cilët përpiqen për fenë e Allahut, për sa kohë ka njerëz të cilët ja dedikojnë gjithçka jetës në jetën e tyre Allahut. Për shembull, po t'i japim një një tjetër rast. ë ka për njerëzve ose ka patur për njerëz dhe mund të ketë për njerëz më pas tjetër. ë kujdesi që kanë treguar ndaj furnizimit halal. Ndaj furnizimit halal që ne shohim që së është së është ditë shka e madhe. Në këto ditë është ditë shka e madhe. Të tregoj shkujdes për furnizimin me halal, pra ti përmbajsh vetëm halal në këto ditë, thuj së është bërë dhe më thënë ditë shka që nuk është pjesë e jetës së për ditëshme. Pra, shembul, një bari i thjesht, të pra, për një bari thjeshtë, një njëri i thjesht, jo një bari i thjesht, për një njëri i thjesht, i cili kur merte baktinë e ti për të shpën shpë në, në kulot, pra i, i një trast të goja, po themi, që baktit rrugës të mos u shihenin. Dhe e pyetën, pra përse e bën një veprim të tillë, ndërkohë që lop janë ato, dele janë, bakti janë, nuk janë përgjegjëse. E tha ata, nuk janë përgjegjëse për veprimet e tyre, por unë Zoti i tyre jam përgjegjës se me çfarë duhet i ushqej. Hapësira që Omeri radhiyallahu anhu i kushton të rive, Pra Abdullah ibn Abbas ishte 15, 16 apo 17 vjeç shërbësi po kishte. Ri, prezent, ishte i ri. Në krahasim me të gjithë ata që ishin aty prezant, ishte jo më i riu, po mund të ishte ndër djemt më më të vegjël të gjithë këtyre që kishin prezantuar aty. Ndërsa Omer radiuallahu anhu hapsira, i lën hapësira, don t'i tregojë domethën botës së bardhë, don t'i tregojë mbar dynjas peshën dhe rëndësinë që kanë të rit, duhet t'i lëm aty hapësira, t'i lëm hapësira që edhe nëse gabojnë, Edhe nëse ka bëjnë, të ka bëjnë sy tonë, jo largë nesh, të mos i konsiderojmë të veqe, se të veqe do t'i lejmë gjatë gjithë jetës. Pra, aty ku është fokusuar, aty ku din, ore edhe aty ku, ku ndoshta nuk, nuk është tepër i specifikuar ose i specializuar, lërët të përpichit shpallos talentin e ti. Një djetar njëre ka dasht në zanzëve të ti Ja u bëtë të qarë se a e që ka i bjenë Allahu Gjellewan nuk flenë asë nuk kodët. Dhe e ka thimë për në përndësësve të ti edhe i ka murë dy gota me uj. I ka murë dy gota me uj. Dhe i rinë gjysë. I ka mëjë këto gota. Sot të ke mundësi? I ka mëjë dikur, i ka mëjë dikur. Ka mirë dore më dore më kryt, leot, I ka fëtë mirëshit dora me ra. Dora me ra. Dikur kryt u lodhë me emergjume. Dhe e so i ka rëshit gota të karon të tokë. A po është? Dy gota Suliman lodhur dikur. Në sallallahu xhalla nuk e merr kohët e azhume, andaj mon qiell në tokën kur nuk bin. Dhe ka në fund të kthetit wala yuduhu hifdhuhuma. Allahu xhalla wala nuk e ngarkon, nuk e lodh fare kujdesi për çetë për tokën. Kur ti mohon kotjen, gjumin, se nuk i takon Allah të barë e kotala, ti detachmë me këtë mohim. ë uh, mbledh një varg konfirmimesh, një varg bindjesh që duhet jemi të vetëdijshëm për të konfirmime, që mi të vetëdijshum për sasinë e bindjes që akumulojmë në zemrat tona me kuptimin tonë ndaj kësaj pjese të këtij jetë. Fillimisht kur thimi Allahu nuk e ka kotja azumë Qa i bje? Ashtë i gjallë. Për cilë vazhdimisht. Andaj nuk është si kurse të tjiret. Nuk ka dhe që nuk flenë. Nuk ka dhe që nuk lodhët. Nuk ka dhe që nuk kotët. Nuk ko ka dhe që nuk vdes. Nuk ka dhe qka tjilë. Vëq Allah o të vare këtale. Pas taj ti mahnit është me këtë uh, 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 e këtë në të vërdushma. Allahu Gjallawalla, jo vetëm që është i pasër nga këto dy veti që na i kemi e na duhen, koti dhe gjumi, e vetëm që është i pasër nga këto dy, po është i pasër nga gjithdo e met, që në raport më Allah në është e met, në raport më neve është nevoj, është me kati. Na kur Allahun e lavdrojmë, kur Allahun e madhrojmë, e bëjmë këtë edhe për mes këti mohimi. Nuk e ka pëkotja e azgjume. Ama kur, kur ne dikëm për njerëzë me e lavdru, nuk themi kësë lënë kur. Apo, se është të regullim, gjumër i domazdashën për koncentrimin, për përshimin e njët, ka nevoj. A e shë ka, diçka që për një është begati, për Allahun është e metë. A du t'i më humar? Jeto pa angth, ishte këj mesajji kryesor që përcoli hoqë Agron Terzici këtë javë në emisionin Kontekst me Vegim Rashitin, kurse për kaderin si shtylle besimit në fin islame u fol në emisionin qëtë të thotë, ku usharua në detaje kuptimi i kaderit për të cilin njerëzit kanë shpesh pyetjet të shumë të lidhur me saktimin e Zotit dhe përgjegjësit tona. Ndërsa, kalendari profetik në asoli një tem tjetër, ku hoqë e në zgoga ka folur për namazet e mbrëmjes me të dashurin e njërzimit, Muhammedin a.s. Po, anë është një gjendje emocionale e egzageruar, e tepruar e frike të më thonë, e cila shë, shëqërojt me me mendim të tëpruar, zakonisht vetëm negativ, Do mm -hmm. thot një pasiguri për të ardhmen. Dhe kështë që qëtësim kjo pasiguri, pastaj do në thot për këthejet me simptomet të, të të, caktuara, ku njeri ju fillon të ketë të ndosje të, të muskujve, nuk ndjen rati e, emocionale, pastaj ka edhe edhe çrregullim çrregullime të ndryshme, nga gazet kur flasim për ankthin, mm. nuk flasim për ankthin funksional, sepse një dozë e shqetësimit është diçka e kërkuar, ose që është kur gjendemi para një obligimi caktuar, në qoftë se kemi ne provim nesër, pa. sigurisht se do të kemi një lloj ankthi, ankthi, që është normale, pra. Është normal, funksional sepse kjo do të na shtyë një neve që të lexojmë më shumë, mm -hmm. mbajmë mend më shumë, të përgatitemi më shumë, por para çdo obligimi pune të cilën e kemi. Për dhe njësa so, për shumicën e që regullimeve psichike nuk ju dihet shkaku edhe arsyje ne mund të presupozojmë se janë kushtet e jetesës, ose nëse dikush rjedhë prej një prindjo, se dy prindve që janë tipa angthjoz më tepër, mm. -hmm. shi, kujdesu për këtë, dhe mundon që të ambajnë vazhdimisht në në kontrol, edhe ajnë nga kjo forme edukimit e mëson, do më thonë, e, e, angthin, mm -hmm. po ajo që farë dimni, që mund të zbërthejnë, se Mendimet negative prodhojnë sjellje negative. Tash kur futet në këtë rreth se me, me këto me, me mendime negative sigurisht se nuk mund të ketë pastaj veprime dhe sjellje të, të të rregullt. Kur ju mos mendo, pra mbështetu te Zoti, mos e lë përpara, mos e lë të vetën. Kush mund të jap ty garancë se do të jetosh? Askush. Pra pse po kërkon garancë diçka ku Që së është në dorën të ndërës njerëzve. Që së është në asë ku, kujtë. Pra, vetë jetë a jonë nuk është e, garantuar. e, garant garant e. e garant unëtuar. Mirë po, në bazë cilave parime në, në, në jetojmë. Mm -hmm. ne jetojmë bazë parimit, si se kjo është dita jonë e fundit, pra, ne jetojmë duke pas vdekjen, mendimin men për vdekjen Vashdimisht, mirë po, jo në aspekt negativ, po, Jo, po të na pengu që tjetër. Po në aspekt që kjo me qenë shtytje që ne gjithë, gjithë dytë e jona me qenë me mirë se djeshme. Po. Gjithë shka e ka një shkak dhe e ka një sebeb kur i thonë, dhe këto terma, kështu pasa a qenë gismet ose kështu pasa a qenë fati, njeri ju të kjo është fati jonë, po s'kemi fat, Uh, kështu paska që në shkruar, nërmërsh faktikisht këto si terma janë të gjitha le temi si sinonimet të një termi krejtësisht islam, që është kaderi. Kismet, në gjuna rabën në kupton uh, le të klasit term, në më thonë si në kuptimin etminologik të fjales, në kupton ndarje. Uh, ua i dha hadar e lë kismete, kur të prezentoj njërzit në ndarje në të rëshgjimis, pra si fjallë, si, si kuptim gjuhësor. Pra fjala kismet është fjalë arabën në vetvete po, edhe pse po, ne e përdorim po, dhe kuptojmë si krejtësisht fjalë e pastër e, e gjuhës arabe. ë dhe kur vjen pastaj në kuptimin njerëzor, çfarë është ndar për ty? Pra është ndar diku lart, është është ti je tek pjesa që është ndar për përkëta që njerëzit si ti je tek kismet, pa çfarë ti je ndar atje lart, çfarë ti je shkruar atje lart? qëfar Zotit ka planifikuar dhe përsaktuar për gjithë shka dhe i rënditën e kiametit. Pra Zotit më, qëfar do të ndodhë, e ka të planifikuar, e ka të registruar, e ka të programuar, pra programimi që Zotit ka bërë për gjithë shka qëfar do të ndodhë dhe në rënditën e kiametit. Dhe është normale për Zotin si Zot, i cili është zotëruën si gjithë shka e, dhe ndorën e ti dhe në pushtetin e ti është gjithë shka, që a të ketë bërë programim dhe tjetë nën në si më thonë, bikëshyrën e ti në kujdesin e ti në planifikimin e ti, gjdo gjë që do të nodhe dhe në ditën e kiametit. A e din edhe më pas, por ne po flasim për këtë pjesë, pra jetën e kësaj bote dhe në ditën e kiametit. Gjdo gjë është e planifikuar dhe gjdo gjë është e, si më thonë, e programuar nga Zotë i Gjësisë, sepse në fund fare, perfekcioni është tek, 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 tek parashikimi dhe tek planifikimi. Në një rast, profetë Alessaratu Sram i ka parë shokët e tij që po flisnin dhe po debatonin për kaderin, është mërzitur shumë. Dhe ju ka thënë, unë nuk jam dërguar që ju të debatonin çështën e kaderit, ose në një rast tjetër ka thënë, nëse flitet për kaderin heshtni. Po ndërkohë që vetë profeti Alayhis salam ka shpjeguar shumë detaje rreth kaderit, pra ideja e interpretimit të kaderit pa dituri është e rrezikshme. E pa informacionin e duhur të saktë është e rrezikshme. Pa e marrë tabllon e plotë është e rrezikshme në momentin që një ju merë informacion të plot dhe e ka të qartë panoramën të tablon e ka deret atër shumë e thjeshtë në të flasi gjdo një dhe është ësht shumë letemi shumë jetësor edhe shumë i interpretuashëm pra varet nga dhja e personit që interpreton. Në momentin që njëri ju futet në fushën e kaderit, pa pasur informacionin e plot, kemi dy grupe letemi ekstremiste në islam, që kanë devijuar pikrisht për shkak të mos të drejtë të kaderit, kemi një grup që quen që gjebrije dhe kemi një grup që tjetër që quen që që kaderije. Ndo një herë, ka ndodh që e, për ndo një arsy e, që pejgamber a.s. i ka porosit shokët e ti që në mes të ezanit dhe i kametit, fjallavijen nëse dikush ka qenë duke marë avdes apo kuta dhjune, pejgamberi alesam ka porosit që të falen dyre qate namaz vullnetare. Mirë po, zakonisht ishte praktike pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem që e, me njëherë, po sa thirë të ezani dhe ishin të përgaditur sahabet në gjami për namaz, a i dilte dhe u printe muslimanve për faljen e namazit të akshamit. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem e kishte pothuajse si standard të rregull që namazin e akshamit nuk lexonte ajete të gjata dhe nuk e zgjatte namazin e akshamit. Do thot, namazi i akshamit ishte një namaz i lehtë, nëse mund të themi kështu, për faktin se pejgamberi sallallahu alejhi dhe në radhë të parë vet koha e namazit, ajo kohë zgjatja mes namazit akshamit dhe atis është një kohë e shkurtër, E dyta, pejgamberi e alajhi kishte në konsiderat e, angazhimet e njerëzve gjatë të ditës, një ditë e gjatë, prandaj edhe nuk e zgjatte namazin e akshomit, si dhe një arsye tjetër ishte se ishte praktik në atë botë që zakonisht njerëzit, edhe vetë pejgamberi ynë sallallahu alajhi wasallam, pas faljes së namazit të akshomit e darkonin. Ishte koha e darkës. Kolemi tek namazi akşamit dhe tek darka është me rëndësi po ashtu të përmendim edhe një sunnet, edhe një parim dhe një rregull të pejgamberit ton sallallahu alaihi ve Kur vinte në shprehje dhe ishte ushqimi hazër, ishte i gatshëm, darka dhe namazi pejgamberi sa më çdo herë i ka kajo ja përparësi ushqimit para namazit. Pra andaj, si kur transmitot në aditën e vërtit, pejgamber Alisam thonë, thoshte, nëse u shërbet u hani para se ta falë një akshamin, e mos e lini pas namazit, dhe më thonë, mos e falë një namazit njëre, e pastaj ushqimin. Por shumë arsy dhe urtësi, dhe një prej arsy dhe urtësive, është që njëri u duhet në aspektin e mendjes, apo në aspektin psichik, të jetë i qetë kur të hinë namaz, e jo t'i shkonë dhe të ikë mendja, gjatë namazit tek ushqimi e në veçanti nëse ata janë të uritur. Kur pejgamberi Ali sallallahu alaihi wasallam e përfundonte namazin e Acis, u drejtohej shokëve të tij nëse ishte nevoja. Do të thotë ndonjëherë pejgamberi Ali sallallahu alaihi wasallam ka bërë ligjërat, amir po ishin gjithmonë të shkurtë, për faktin se namazi i Acis është namazi i fundit ditor, njerëzit të cilët janë angazhuar gjatë tërë ditës kanë nevojë të pushojnë në shtëpitë e tyre e kështu me radhë. Pra ndaj, pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, nëse kishte nevoj të drejtoj shokve të ti, ju drejtoj mirë, po nuk ishte i gjatë. Për shembul, një nat nga fundi jetës të ti, pejgamberi aleyhis salatu sallam, pasi e përfundoj namazin jetcis, në namazin e cis, unë ngrit në këmë në gjami dhe tha, shikojni këtë nat, o ju të pranishem, 100 vjetë nga kjo nat, askush nga ata të cilët, janë gjallë sot nuk do tjenë pas një qenë të jenë pas 100 viteve. Do të thotë pejgamberi alayhis salatu wassalam ë i shfrytëzon te këto momente varësisht prej momentumit dhe varësisht prej nevojës që ai e nuhatte për këshillat që ai i përçonte dhe i drejtoi shokëve të tij. Me që këtë javë filloi viti i ri i mësimit, me pëthuaj se një muaj vones, kemi folur me profesorin Gjavit Rejgjajn për sfidat dhe kshila lidhur me shkollën në zënësit për indrit studentët po ashtu. Ndërsa, të pramtën kemi realizuar emisionin për teqësërrimës me hoxhën e kremavdiju. Po emorim, nësë është mbajtë të mësimi online... Ha, ha. Po e marim kështu. Një shkollë ka mbajtur mësimin e, e shkurtuar nga 20-25 minuta orën, mm -hmm. me çast të dashur të bën dy orare se grupi i klasës është ndan në 2 pjesë. Po. 2 orare. E, një shkollë tjetër ka mbajtur një javë ditë shkollë dhe një javë në shtëpi. Një shtëpia pjesa në shtëpi ka qenë online. Po. Etash. Çeta që, që kanë mbajtur dy grupe, klasa që është ndarë në dy grupe, këta kanë humbur të gjithë, edhe ata edhe grupi i parë edhe grupi i dytë për shkak të pamundësisë, edhe më së se është stërlodhur. Sa bën performancë, sa të të grupi i dytë pastaj. Në vend të 10 12 zileve 6 orë para ditë, 6 orë mbas ditë, tash i kanë 24 zile. Është e mundëmshme. Nëse më shpjegoj si mësimin 6 herë, ka shpjegu 12 herë arsimtari. Më shumë e lodhë, së të lodhë, se. Edhe tash, e keqë, një vjetë të gjysë e marsimtarin kështu të lodhur edhe kjo gjithsesi që ndikon në performancën e tij dhe në cilësinë e mësimit. Kjo këndej që e ka mbajt një javë ditë me prani, një javë ditë prej me online, kjo pjesë online në të shumë të rasteve nuk është mbajtur. Ose është mbajtur vetëm për një mësimdhënës entuziast. Një kurrikulë është në parim është një kurrikulë mirë, sepse nuk është et, ajo kjo kurrikulë e zhvillon nxënësin. ë shkatësit, ë atësitë në zonë si zhvillon, nuk është vetëm i adhon informatë, me mbush me informatë, asë që ato informatë i ka në Google. Në mm -hmm. thonë, kur kur i kule në parim është e mirë, mirë, po në kohën kur është futë, në njëra si është futë, është futë pak në njëra artificiale, pak ma shumë si trend, si mode botës. Nuk ishim të gatshëm të, për diçka të tjua? Duket po? se jo, duket se jo. Në përmendimin, edhe vetë kam qenë në 2010, kam thënë duhet me dalë këtë kurikull, po me gjasë ma mirë ka qenë të ishim shku zhvillimin evolutiv më të natyrshëm të plan programeve në Kosovë. Sepse kjo futja kurrikulës së re në 10 vitet e fundit i ka shku, i ka futur arsimtarët në një kontekst të pasigurisë. Shumica prej tyre ende nuk e dinë me çka kanë të bëjnë. Pse? Sepse, sepse ata ata që ju kanë treguar se çka është kurrikula nuk e kanë ditas as vet. Edhe kjo ka bën që kurrikula në Kosovë të implementohet jo më është mirë kujdes ku qka po merë, cilin drejtim po e merë, shumë e si njëtë, edhe pse pak vonë është tash në pjesën e moshën 18 vjeqare të, të vendosë është mirë, sepse është duhet për të përndaj. E që kryesë është kështu ndodhë? Në, po, kështëtarin karierë përndaj, jashtë të rëndësishën, kështu ndodhë, ndodhë edhe më keqë, se edhe këtu vetëm shkot në ku është me ofër, ku i thotë prindi, ku i thotë shëqëria, ku ta diqka, jo ajo që vërtet që e kam në prirje edhe ajo që cila më pregadit më mirë për jetë, ose ajo cila më pregadit më mirë për tregë. Ka shumë probleme, këtu unë kësha thënë që me mirë para se me shku bile-bile, por në një pauz, një vjeqare edhe veç me ndo që është ka të për, përputhet më shumë. Shko puna në diqka, shko puna papare, se dim që punë s'ka shumë, këso puna papagesë, për me pas e cila punë të flenë. Sh ajo, ma e rëndësishmë është me pas e cila punë të flenë, sa sesate... të të regjistrosh, se, se sa një vit, humbja një viti, për mendimin tim. Sepse atëherë 50 vite i qëtë në binar të duhur, e me humbja në një viti kompenzon me, me cilësi të mësimit. E, relacionit prindë fëmi në shumicën absolutet të rasteve dhëtë të te i kaloj nivelin e autoritetit dhe të respektit. Ose, ose, ndoshta do të ishte më mirë të them, E, krahas këti relacione, s'ka kur gjithë keqe, që fëmijët babën të ashojnë edhe nanën, gjithë një me sytë respektit e të madhërimit e të nxashme, po të e, ngritet një e relacion paralel a i imiqësis. Prindrit me fëmijët e tyre të bëhen shok të ngusht. E, a ka mundësi të arrihet një gjo e til, mendoj se ka mundësi nëse prindit, duke qenë se ajo është, ajo qëndronë lartë, në palatin mbretëror, a i zbret në fushën e lojës së fmive të ti, që e ka thonë dikush i menqër, thotë, uh, buri madhë është a i cili, uh, kur është në shtëpi në mesin e fmive të vetë, posa sashtë rishë janë ata akoma të vegjel, uh, bohet fmi si kur ata, ndërsa në momentin që e kërkon nevoja, a i tregon për dallim prej tyre se kush është burri në atë shtëpi, kush është autoriteti, jo në relacion me ta, gjithsesi, mm. po në relacion me atë që është jashtë shtëpisë. Nëse eventualisht ekziston ndonjë krizë në jetën e ty nëse pse të mos themi edhe kështu, ka bën ndonjë gabim ndonjëri prej ty në Pse të shkojë edhe të futet një hipotek të dikush tjetër duke qenë se e ka përkrahin e ndihman e prindit pa, pa kushte, pa kompenzim po e zonë për ndo një arsye e ka ndo një obligim financiar, ose e ka një ku e di, për diçka, i, i vynë, i, i duhen do pare. Pëse me shkuaj me lypë dikun tjetër, e që realisht sot të, të mirën, kushtimisht po flasëm për këto relacionet të, që, që dominojnë në rrugë, po e preashtojmë bëmirësin edhe po e preashtojmë afërsinë. As kusht nuk të ndihman sot pa të shti bërgjë. E ta shfmija kur hynë bërgjë edhe kur hynë hipotekte të dikush i hujë, a më ndonë ti se nuk kam e keqë përdoraj, a nuk kam nuk ka e shfridzu për ndonjë gjatë keqë, e pas taj ne si mas i prender, po ndodhin gjanat, realisht mas i po dalin shesh, se ato ndoshta ndodhin në kontinuitet, po kur po dalin shesh pasojat, edhe, edhe kur po marin dhe në gjanat, atëher ne po befasohemi, e po themi, që shka mënë e vladi jem kështu, nuk e kësha prit, nuk e kësha dit, po kur ke bisedu seriosisht me, me fmijen tanë, me, me djalin tanë, dhe me vajzen tanë, për herë të fundit kur e ul, edhe me e pyet a ke ndonjë hall, a ke ndonjë nevojë, a ke ndonjë presion, a ke ndonjë krizë. Ai që ka zemër të pastër, të bën vepra të mira, ky është njeriu i mirë. Ai që ka zemër të papastër, bon pra të bën vepra të këqija, ky është njeriu i keq. Për ndryshe, as të mirë as të keq nuk të bën as emri, nuk të bën as familja, farefisi, as etnia apo asë edhe grupacionit cilit i takon. Në dhonë, më nëshme thonë, vëlla, unë jëmë djali i filanit, a i filani me konë shumë burri mirë. Po jo dhe të rrimisht edhe ti me konë burri mirë. A i u konë djali i nuhet, a.s. Po su konë burri mirë. A i tjetër në histori u konë baba i Ibrahimit, a.s. Po asaj su konë burri mirë. A i tjetër u konë e, mija i pejgamberit, a.s. Asaj su konë burri mirë. Në filani atje u konë gruja i luthit, a.s. Su konë gruja mirë. Anipse, a një pse o ka në lidhja me njerëzit më të mirë të kohës tyne. Kështu që nuk, nuk bat dhe të rrimisht të burë i mirë, por ashtu sikur se ka thonë i dërguar sallallahu aleyhi ve sellem, me në batta e bihi amelu hule mi sreja e bihi nese bo, a të cilin e lëmbra pa vej pra e ti, prejarve nuk e qënë përparë. Të shtunën ishte emisioni i radhës që ka ofron islami që soli temën e argumentit të vërtëtsisë Muhammed, të së profetit Muhammed a.s. kurse për sekretet e lutjeve Hyrse në namaz u folën e emisionin sekretet e lutjes me hoxën Bajram Karabeg. Argumentet më e fuqishën pasile dhe në gjithë argumentet e tjerë është vërtetësia e, interpretacioni e Kuranit. Prandaj Allah më ndihmoni her pas herë u çaset të gjitha akuzave që e bën Peygamberin Sallallahu Alajhi është akuzuar për shpifi. Allah më ndihmoni vërtet. Sa e në Kuran që në peqambër nuk është shpifës. Mande sfidon, duke thënë, që se ju mendoni se ky është i trilluar nga Muhamedi, sillni diçka si puna e këtij Kurani apo një sura apo 10 sura apo apo një grup surash ose diçka si puna e këtij Kurani dhe do të kuptoni që do të dështoni edhe nëse do të bëni gjinde dhe njerëzit bashkë do të do të bashkëpunoni në mënyrë me fjalë të ngushta dhe intensive me njëri një tjetrin apo me fjalë sfida që pikë ajo akuzat që pikëmbëri Alisa do të thonë është magjistar. Allahu më thot nuk është magjistar, dhe ju e njihni shumë mirë magjin, e kuptoni shumë mirë çfarë është magjia, por kjo nuk është fjalë magjie, por kundrazi është e zbritur për Allahut të, për Allahut të të mandushëm. Dikush tjetër i thaat me një fjalë, pra akuzat që ti e ke marr nga të tjerët, thot Allahu më pa nuk shikoni se Kurani është në arabisht. Kurse me fjalë burimi, nga ju ku thoni se ke mund ta ketë marr Muhamedit, gjuhë huaj dhe pejgamberi sa se nuk e njeh fas këtë as këtë. Pra si mund të pretendojnë të qëka, ndërko që ju e njëfë një pegamberin, e se të senam që s'ka dita si legju të huj. Plus argument që uh, të regon vërtetsin e kuranit dhe të regon një gosisht dhe vërtetsin e e e profeti Ali ishte se profeti Ali Sattu fliste një të njëjtën gjuhë që flisnin politeistët. Pa ishte arabishtja. Mirë po, profeti Ali Sattu fliste me Kur'an, pra e transmeton të Kur'anin, edhe pa se ishte një e përbor nga të njëtë atë gërma, nga, një, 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 një letemi shprejhet e përbor nga të njëtë atë fjale, bugur, por se me tha, ta ata nuk ishin gjendje me e thanë, nuk mund të formulone, nuk mund të dhe të ta, ta, ta formsonin. Dhe kjo me fja kryon të diferencen e, e me njëhershme dhe e kuptuan arabët, se me tanë kurejshët, që kjo nuk është, kjo, që, pasot, thot po thotë Muhammed e Alisa, dhe nuk është fjal, nuk është fjal njërzore. Pra ndaj se me thanë argumentin më i fuqishëm për vërtetsin e pingamberit alisatë të për aktualitetin të onë dhe për gjithë brezni dërën të kiametit është vërtetësia e, vërtetësia e Kurani. Tu thotë Allahu mënush, në katë kanë lë Rasulillahi usëve tunë hasën e tunë, limën kanë e rëgjullahi që synon me të vërtet Allahun, kënesin e ti dhe takimin me të mbotën tjetër, tek modeli profet Muhammed është shembul e i mirë. Pra profeti Ali sallallahu alaihi wasallam ishte modeli më i përsosur i përzihet prej Zotit. Pra kurse si mund të ndodhte që Allahu më ndoshta zbrit Kur'anin tek një person që nuk ishte i vërtet në vetvete dhe nuk le të themi ishte i paaftë dhe i pa mundur që ai të konkretizonte dhe të personifikonte dhe të trupzonte ato vlera me fat që kishte Kur'ani. Dhe kjo tregon vetvete që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është i është profet është i përzjedhë për e Zotet me i prej Manushm, për ta përcil këtë, këtë fjallë, sepse Allahot Manush me zbret fjallën e ti, aty ku ku do vedë. ato të që e ka përsektua e qëtë profeti Allahut më nëshmi, mi për me kusht që cilësit që këzon a i profet tjene përputhe me cilësit që këzon vetë revelata, vetë revelata hinovë. Namazi është një qëtësi shpirtruare për vesintarë. Dhe në njeri ju në namaz është duke komuniku me Zotin e ti, me Allahun Subhanahu wa ta'ala. Atëherë, nuk i përket besimtarit në namazin e tij që të i shkujdesur, të mos ketë vëmendje, të ketë veprime rutinore, fjalë, shprehje që janë shndruar në rutinë, as sesë. Dhe gjëja më e mirë që e largon rutinën është që njeriu të di se para kujt është duke dalë, me kë është duke bisedu. Namazi është komunikim me te dhe dhe Zotit tënd, atëherë kjo e largon rutinën. Gjithashtu, gjëja që ndikon të të largohet rutina është edhe lloj-llojshmëria e, e lutjeve, e duave që i bëjmë në namaz. Gjithdo gjë që ndërlidh me madhrimin Allah të Zotit xhel, e çë pjesë e madhrimit është që ti atribuohen Allah të Zotit xhel, veprat në mënyrë më të plot, më superiore në këtë lutje i gjejmë ato. Subhaneke Allahumme wa bihamdik. I lartësuar, i madhruar, i patmeta i zoti im që ty të takon gjithë falendërimi. Fillim po e lartësojmë, po e madhrujmë Allah në Zogjel, po e zhveshim nga gjithë dhe mitë, po e zhveshim nga gjithë dhe të mitë që ka mund si dikush të janë veshë Allah subhanahu wa ta ta'ala, pas taj dhe po të regon që gjithë falendërimi është për ty, falenderimi jo vetëm falenderim, po falenderim me lavdrem. Për këtë shkak fjala hamd nuk është vetëm falenderim, se në gjuhën arabe falenderim i thjesht është shukër. Po hamd është falenderim që ty tek ky falenderim të shtyn madhërimi ndaj ati të falenderuar, apo madhërimi ndaj ti, dashuria ndaj ti, respekti ndaj ti, Uh, meritat e ti dhe kështu më radhë të shtynë ty që ti me falenderu. Kjo është elham. E ne po i themi, i lartësuar je o zotë jonë, i patmeta je ti o zotë jonë, të gjitha lavdërimet, falenderimet, madhërimet, me dashuri dhe respekt, të plut, të akujnë vetëm të që. Lutja njohur, Allahumme, Arabbe, Gjebraile, Mikaile, Israfile, فاطر السماوات والارض عالم الغيب والشهاده انت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق باذنك انك تهدي من تشاء الى صراط مستقيم. بركليني صعي اللهم رب جبرائيل وزوتي ام زوتي جبرائيل ذي ميكائيلت ذي إسرافيل كريوس اتوكس ذي ai që e të dukshmën dhe të padukshmën. Ti je gjykatës mbi robërit e tu. Më udhëza mua në ato problematika pa qartësi që kanë rënë në tu njerëzit a e tu, sepse nuk udhëza në rrugën e drejt, në rrugën e qëluar, në hak vetëm se ti, inë në këtë ehdimën të shau i lasëratë i mustëpim, sepse me dhe vërtet ti je aj që e udhëzën rubin të ndë, apo kën dën të, kën dëshiran të, e udhëzën në rrugën, në rrugën e drejtë. Pegamberi, sallallahu alai sallam, e hapte me te namazin e natës. Të dashë në meqë kështu kemi arritur në fund të emisionit të sotëm të përmbledheve kolajë javorë. Falimderit shumë që në ndoqët. Mirë mbeqë që.